Në ditën e 7 marsit, Edi Rama ka vizituar shtëpinë e Kristo Frasherit, njeriu të shquar të letrave dhe historisë shqipe. Gjatë vizitës, Rama ka qenë shoqëruar edhe nga bashortja e tij Linda, kreu i Partisë Socialiste, njëherësh edhe kreu i Bashkisë së Tiranës, e cilësoi periudhën në të cilën po jetojmë si kohën më të vështirë, për mësuesit dhe librat. Rama vuri theksin tek fakti se universitetet janë kthyer në fabrika diplomash pa vlerë. Stimi real në dije po shkon duke shtërruar. Dhe po shkojnë duke shtërruar edhe burimet njerëzore që ne mund vëmë në dispozicion të dijes. Për shkak të një atmosfere dhe të një mjedisi jashtëzakonisht jo të përshtatshëm që i është krijuar edhe mësuesve dhe pedagogëve, shkolla, në universitete, për shkak të një fryme që është më zi se kolektivizmi me pas një loj merite, pas një loj konkurence, pas një loj sistemi të vërtet vlerash. Shpresa është vrarë, edhe duhet ka rinjallë, pasë rinjallë shpesa, kjo vërë ka marku. Njërës si ju i vinë rralkon, dhe ju e një thesarë për kongë. Në vizitin e kryer me rastin e festës së 7 marsit në shtëpinë e Frasherit, Rama foli për problemet me të cilat përballet sot arsimi.